Seanca e sot me për rastin Puç është anulluar. Nga gjukata penale bëjnë të ditur se shkaku i anulimit ishte mospranie e njërit prej antarve të porotës. Nga gjukata njoftojnë se janë konfirmuar afate të reja kohore për seancën më 1, 3 dhe 7 nëntor. Prokuroria speciale publike Katica Janeva, e cila e përfaqëson akuzën për rastin Puç, deklaroi se është e pakënaqur për shkak të anulimit të seancës. Seanca për rastin Puç është anulluar me fajtë të gjukatës, pasi njëri nga antarët e porotës është sëmur. Reagova ndaj këtij vendimi dhe reagova ndaj vendimit që ta anulohet për më 1 nëntor, pasi mendoj se një lëndë e këtillë është me natyrë urgjente, pasi njerëzit që janë të përfshirë kanë masa për kujdes dhe vuajnë për kufizim të lirisë së tyre, deklaroi Janeva. Rastin Puç e hapi prokuroria për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërsa prokuroria speciale publike e mori rastin pasi është i lidhur me përgjimet e paligjshme. Në rastin Puç është i akuzuar kundërzbuluesi Zoran Verushevski, bashkëshortja e tij Sonja, në punësi komunal nga Srumnica Branko Palifrov, lideri i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Zoran Zaev dhe Gjorgji Lazarevski, i punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ata janë të dyshimt për përgjime të paligjshme, spionim dhe dhunë kundër përfaqësuesve të organeve më të larta shtetërore. Nga ana tjetër, kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Zoran Zaev vlerëson se anulimi i seancës së sotme për rastin Puç është dëshmi se si instrumentalizohet dhe vihet nën kontroll gjyqësia për shkak të politikave. Sipas Zaev, seanca nuk është mbajtur për arsye se, siç deklaroi, dëshmitari kryesor Nikola Gruevski ka vendosur që të mos paraqitet, ose gjykata si është thënë që të mos i dorëzoj ftesë, por që të mbulohet shtesë gjoja është parandaluar njëri prej dy antarëve të porotës të jetë i pranishëm edhe pse ligji përcakton edhe ndrimin e antarëve të porotës, kur paralajmërohet nëse ndonjëri prej antarëve nuk mund të vijë, deklaroi Zaev, i cili është njëri prej të akuzuarve në rastin Puç. Kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Zoran Zaev theksoi se ka ardhur në gjykat pasi që kanë premtuar se do të luftojnë për drejtësi. Me njerë sa po të kryohen kushte për mbajtjen e seancave, ne jemi këtun tuk e kërkuar drejtësi, theksoi Zaev. Në pyetjen e gazetarve nëse vlerëson se këshilli penal do t'i udhëheq proceset gjyqësore, duke respektuar ligjin për aktakuzat e parashtruara të prokurorisë publike speciale, Zaev tha se nuk dëshiron të komentoj as punën e gjykatës e as të prokurorisë speciale publike, por se beson se një shumicë e madhe në gjykatë dhe në sistemin juridik në shtet janë profesionistë të cilët e duan punën e tyre, dhe kërkojnë kushte që lirshëm në pajtim me bindjet e tyre me kushtetutë dhe ligj të sjellin vendime.